Lidhja Demokratike e Kosovës dhe lëvizja Vetëvendosje po vazhdojnë edhe sot përpjekjet për një marrëveshje për pjesëmarrje të përbashkët në zgjedhjet e 6 tetorit, pak para skatimit të afatit për të regjistruar koalicionet parazgjedhore që ka lënë në mesnatë. Ndonse në shumë raste u duk se ky koalicion ishte afër realizimit, kandidaturat për postin e kryeministit që synojnë të dyja palët po e pengon atë. Derisa Lidhja Demokratike ngul këmbë që të mbështetet kandidatja e saj Vjosa Osmani, lëvizja Vetëvendosje po bën thirrje që kjo çështje të zgjidhet pas zgjedhjeve. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, tha sot se partia e tij ka parafruar shumë gjëra me lëvizjen Vetëvendosje dhe se mundësia për koalicion ende ekziston, por nguli këmbë për kandidatin për kryeministër. Nuk kemi ndonjë çështje tjetër në cilën ne themi nuk kemi pajtuar ose në cilën kemi divergjenca të mëdha. Posti i kryeministrit është ai që po e zhagit ose po prolongon këtë proces dhe ndoshta edhe pamundson marrëveshjen. Nuk është fjala këtu për atë se ne po tentojmë tani të kemi pushtet ose mos flas për Vetëvendosjen, por është çështja për atë se ne duhet ta kemi timonierin e një programi qeverisë për cilin ne besojmë se mund të implementohet. Zoti Mustafa tha se Lidhja Demokratike është interesuar që koalicion të bëjë vetëm me lëvizjen Vetëvendosje dhe se sipas tij nëse kjo nuk arrihet tani, mund të arrihet pas votimeve të 6 tetorit. Çdo zgjedhje tjetër na çon atë që të konkurrojmë veç e veç, edhe ne edhe Vetëvendosja, të mbajmë relacionet që kemi ndërtuar këto 2 vite dhe pasi të përfundon procesi zgjedhor pas datës 6 tetor, të ulemi prapë edhe të merremi vesh që qeverinë ta drejtojë ai i cili ka shumicën e deputetëve. Në orët e pasditës, kryetari i lëvizjes Vetëvendosje, Albin Kurti, dërgoi një letër zotit Mustafa me propozim për kompromis. Në letër thuhet se lëvizja Vetëvendosje nuk mund të nënshtrohet vendimeve të këshillit të një partie tjetër dhe nuk do të pranojë kushëzime për kandidatin për kryeministër. Në letër thuhet se sot duke pasur parasysh shansin unik për të hapur një kapitull të ri për shtetin, lëvizja propozon një alternativë të re për koalicionin. Të garohet me një listë përbashkët si LDK dhe lëvizja Vetëvendosje pa kandidat të paradhënë e të njëanshëm për kryeministër, por le të bëhet ajo ose ai që fiton më së shumti vota për zgjedhjet e 6 tetorit. Pra zonja Vjosa Osmani ose kandidati i lëvizjes Vetëvendosje, varësisht cili merr më shumë vota, thuhet në letrën e zotit Kurti. Ai thekson se lëvizja është e gatshme të bëjë një lëshim të madh duke pranuar që listës zgjedhore të prij kandidatja e Lidhjes Demokratike Vjosa Osmani si bartëse e listës, ndërsa lëvizja Vetëvendosje të mbajë pozicione e përfaqësuesit të koalicionit. Në letrën e tij, zoti Kurti kërkon që sot të bëhet marrëveshja politike parimore e të dorëzohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ndërsa në ditën e vijim të hartohen listat e plotë të kandidatëve dhe platformat qeverise. Lista të jetë e baraspeshuar midis 2 subjekteve, ndërsa sipas numrit të deputetëve të fituar, secila të marrë përgjegjësitë në ekzekutivin e ardhshëm thuhet në propozimin e lëvizjes Vetëvendosje. Deri më tash janë krijuar 2 koalicione parazgjedhore, koalicioni i Nismës Social-Demokrate dhe Aleancës Kosova Re dhe ai ndërmjet Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Partisë Social-Demokrate. Tash për tash Partia Demokratike nuk ka hapur negociata me ndonjën prej partive tjera. Kosova do të votojë me 6 tetor në zgjedhjet e parakohshme që pasuan dorëheqjen e kryeministit Ramush Haradinaj, i cili u thirr për të marrë në pyetje në prokurorinë e posaçme në Hag, e cila trajton pretendimet për krime lufte dhe të pasluftës në Kosovë. Këto zgjedhje shihen të rëndësishme për Kosovën për shkak të sfidave me të cilat pritet të përballet qeveria e re, posaçërisht me çështjen e tarifave ndaj mallrave serbe dhe ripërthrirjen e bisedimeve të pezulluara me Serbinë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet 2 vendeve, që është edhe kusht për integrimet evropiane të tyre. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.